Jem tu munu me gjallnu, po s'po na lon me punu. Me punu sa të mujmë po punojmë, pare s'ka. Jeta është shumë e zorshme, shumë, shumë e shtrenjtë. Unë kam dy djem në Gjermani atje, është, domethënë sidomos ka harxhi, është shumë ma lirë në Gjermani se këtu është. Qysh e nive kur të thanë djemt që babë na po do na marrë udhën e gurbetit? Shumë shtirë, o gurbet i ranë që kanë thonë. A beson që naherë ka me t'u kthy fëmija këtu me jetu prapë? Jo, Tuk që blejnë shpi atje nuk kthehen. Amanet ja kom lënë m'u kthy në Kosovë. Mashallah të koftë si djalë i ri. Te dikon. Shnetën a e ki? Po mirë. Përderisa e ki shnetën sene tjera shkojnë e vijnë vallahi. Qashtu është. Jo si po kaloni? Ka dashtë Zoti mi që dolëm pak vetë suharik. Çka me thonë? Intervistë. Me punu me gjallnu naj sen. Jem tu munu me gjallnu po s'po na lon me punu. Pse? Kush s'po të lon me punu? Qeveria, qeveria s'po na lon. Pse? Firmat p'i nal teposhtë me shku. A je ki firmë tone? Jo, jo, po firmat që po hojnë, s'po na le po me hec përpjetë që kjo shka kem. Shefave tu. Shefat tonë s'po na le me hec përpjetë hiç. Tregom sa është e vështirë sot jetesa në Kosovë. Ko që e zëshme është, shumë. Pse? Shumë. Me punu sa të mujmë po punojmë, pare s'ka. Jeta është shumë e zorshme, shumë, shumë e shtrenjtë. Unë kam dy djem në Gjermani atje, është, domethënë, sidomos ka harxhi, është shumë ma lirë në Gjermani se këtu është. E tash ti ndoshta ma mirë, ndoshta ma keq, se dy djem i kam atje. Dy djem i ke ti? Po, po. E djemtë apo, apo ta ndihmojnë hiç? Po, po. Shyqyr Zotit, të kanë qëllu të hajrit? Po, po, ja, valla mirë. Shpi kanë të vetën atje, shumë mirë janë tu punu. Të madhin e kam tre fëmijë ka, dy djem e një çikë. Ja rujt Zoti, ishalla. Ishalla, e qështu. E tregom, a menon ti naherë me lëshu Kosovën me shku me jetu atje? Unë jo kurrë. Kurrë? Unë s'kum dasht prej fillimit se unë jam konën, sefte jam konë 89-ën, se sefte jam konën, po s'e kom dashtë gurbetin, e kom urry shumë gurbetin e urrej, po s'kam shka me bo, se unë i kthej ke gjinën, ama më më vet mu, ke gjinja këta janë këto, se o ma mirë jeta në Kosovë. Qysh e nive kur të thanë djemt që babë na po do na marrë udhën e gurbetit? Shumë shtirë, shumë shtirë, tepër shtirë. Pse vështirë të Ku mos mesin gurbet, o gurbet i ranë që kanë thonë. Nashti është gabim që jam tu thonë, po ma merr menja që është gurbet i ranë. Gurbeti është i ranë, vallahi. E, kush e din, kush s'e din, s'e din. A, a beson që naherë ka me t'u kthy fëmija këtu me jetu? Prapë? Jo, tuk që blejnë shpi atje, nuk kthehen. S'është mirë, nuk është mirë. A ja ke lënë një amanet, naj amanet kur i ke përcjell para nena, për gurbet? Amanet ja kom lënë m'u kthy në Kosovë. Ça të thanë ata kur ja le këtë amanet? Babë, do të m'u kthy najherë. Ishalla don Zoti kthehen. Ishalla, krejt, jo veç të met, po krejt ishalla. A ke naj mesazh për ata të rinj të cilët pe marrin udhën e gurbetit? Do të m'u kthy në Kosovë, s'ban m'u kthy, me shku në gurbet. Ma i mirë o veni jonë. Në të ardhmen ka me konë ma mirë për neve. Që 20 e kusur vjet a u bo mirë? Jo, valla. S'u bo mirë. Valla, jo. Edhe sa vjet do të me prit që m'u bo mirë? Nashti unë gjallë s'jam. Ndoshta gjallë s'je? Valla jo, s'besoj. S'jam tu besu në qëtë qeveri që tash që është, nuk besoj. Me thonë nuk jam tu besu. P'i sheh vetë, të rrjedhat jeni ma të rije, se në mu s'më pëlqen më kjo qeveri. E nëse me qëto, me qëto llafe që i ka fol ma herët, t'i kish zbut pak llafet, pak ma ndryshe, është ama, mu s'ma merr menja. E nëse djem, nëse djemtë e tu e shohin qët intervistë, ça kishe pas qef me ju thonë? Djemve tu. Djelve të mi, unë i du shumë djeltë e mi, të dytë. Ça kishe pas qef me ju thonë nëse qët intervistë e shohin djemtë e tu? Ça kishe pas qef me ju thonë? Unë ju kisha thonë m'u kthy në Kosovë, se ma mirë o jeta në Kosovë se në Gjermani. Se në Gjermani. Zotin e herë kthehen. Inshallah. Faleminderit shumë për te. Për të mirë, kalo mirë, mos u lodh. Faleminderit shumë. Ti duhesh me ditë që nuk ka kushte këtu me jetu. Kom katër fëmijë jashtë, faleminderit pi tyne, na ndihmojnë shumë. Unë e kom fillu njenit m'ja maru me fëmijët e mi, ni shpi, kryetari i komunës Qemajl Mustafa na ka dhonë katër troje, katër shpia i kemi maru varfunit. Po na kanë ndihmu edhe shumë firme tjera. Dina mirë, unë jom shumë komod për jetesën teme. Mu m'vje keq prej njerëzve që jon keq, nuk kanë kërkoni, se unë thash i kom katër fëmijë jashtë ata na ndihmojnë për tepërmi. Prej nga jeni? Jemi prej Gilanit, këtu. Prej Gilanit. Po. Qysh jemi disponim sot? Po mirë jemi, po jo mirë. Pse jo po e thut si 50-50 edhe mirë edhe? Jo 50, po ma shumë keq se sa mirë, vëlla. Pse? Unë jom pensioner, që është 6 vite, me ka 100 euro kemi met, me 40 vjet përvojë pune. Ku ka ashtu bre në botë. Çka keni punu? Kom qenë në arsim, e tani edhe në vetëshërbim kom punu, po fundi shumë keq. Une me gjithë shokët e mi, jemi keq. Kërkush s'mendon që 12 vjet, 20 euro, 20 euro, Për një muj është 50 centi një smoki. As nuk ka smoki, një të m'ja dhonë nuk t'i merr 50 centi. E na, me qato duhet me jetu. Sa je vlerësu për kontributin që e paske dhonë në arsim? Unë e kom dhonë kontribut, unë i kom fëmin jashtë, i kom katër fëmi jashtë, Faleminderit pi tyne, na ndihmojnë shumë, çak edhe unë e kom fillu njenit m'ja maru me fëmijët e mi, një shpi, kryetari i komunës Qemajl Mustafa na ka dhonë katër troje, katër shpia i kemi maru të varfënit. Po na ka ndihmu edhe shumë firme tjera. Ndërtu shpia për të varfën? Për të varfën, katër shpia i kemi, i kemi maru, une me një tjetër, një Kadrush Rexhepi, edhe një Haxhi o konë, ne kemi shti në grup Haxhijes, edhe i kemi maru katër, katër shpia, kryetari komunës në para 7-8 vjetë na i ka dhonë në katër troje. Edhe sot ata janë të kënaqur. Si të bën ty mu ndi kjo, kjo vepër e mirë që? Po, unë ato, ato ndina mirë. Unë jam shumë komod për jetesën teme. Po, mu më vje keq prej njerëzve që janë keq, nuk kanë kërkoni. Se unë thash i kom katër fëmijë jashtë, ata na ndihmojnë për tepërmi. A të them zemra pse kanë shku fëmijët jashtë me jetu e kanë lënë vendin e tyre? Pse s'kanë qëndru këtu? Po ku me, çka me bon këtu? Çka me bon këtu? Ti, s'e di a i kini pytu njerëzit në sigurim me qisa që punojnë. Bash i kom do shokë që atje punojnë natën në sigurim, 170 euro. E ke pa në televizion, kuvendi, njerëz që e majnë kuvendin, 280 euro rrogën. Po këtu nuk janë kushtet e jetesës po të mira. Po nuk janë kushtet, ti, ti, ti duhesh me ditë që Nuk ka kushte këtu me jetu. Mirë, po çfarë mendon për bamirësat që si ti që ke ndërtu shtëpi për të varfrit, a duhet me i bo publike ato? Nuk do të, unë s'i kom bo publike, po pe boj publike tash aty, po ka edhe nevojë me bo, se njerëzit ma mirë është me ditë, edhe nashta i shkon menja dikuj. Se ka komente ndryshme që thonë, bëne për vete, nuk ke nevojë me i tregu jo, të tjerëve. Jo, jo, është mirë dhe me tregu, se tjerë tanej e marrin si të përsmiri ato. Se unë nuk e di ti çka punon, ku je, çka bon. Po kur e tregon, atëherë jemi ma komod. E kum pas krah djathtë edhe kum fol me të. të. Gjithmonë. Po ma mirë, s'ka dit me kallzu. Më ka mashtru ma letë mos me folë. Fillon valla jo, i kum thonën që Ke mujt ma të mirë me gjetë. Tash kismeti si të më vjen unë s'un e ngoj, kjo u martu. Tash unë me metë pa martua. Ka motrën dy femna, dy metra femën. E mirë po, e urtë po. Morali, respekti, për me mujt me, aj mul me fol me.